Një 27 vjeçar nga qyteti i Shkodrës ka ndruar jetë pasi është përplasur nga një makinë ndërsa po lëviste me motorciklet te kryqëzimi i fshatit Shtoi i Vjetër në aksin rrugor Shkodër-Aniotit. Viktima Leonard Marku, duke u thuar me mjetin tip motor Indiana 50cc pa targa, është përplasur me mjetin tip Volkswagen i cili drejtohej nga shtetasi Mark Sterkaj, 32 vjeç. Mësohet se ai është shoqëruar edhe drejtuesi i mjetit tip Volkswagen në ambientet e policisë së Shkodrës. Uniformat blu kanë mbërritur më njëherë në vendin e ngjarjes dhe burime pranë bluve të Shkodrës bëjnë me dije se shkaku i këtij aksidenti ka qenë mos respektimi i shenjave të qarkullimit rrugor. Ky është aksidenti i dytë që shoqëron rrugët e qarkut të Shkodrës në arkun kohor të 24 orëve, ku pas plagosjes së rënë të 50 vjeçares në lagjen rus të qytetit, tashmë aksidenti i dytë ka qenë fatal për 27 vjeçarin, i cili ka ndruar jetë si pasojë e përplasjes me automjetin.